Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Temple. Jemi me Ministren e Kulturës, zonja Mirela Kumbaro. Faleminderit që pranuat ftesën për të ndarë disa nga zhvillimet e fundit, po pse jo, do futemi pak edhe në problematikat me cilat përballet lëmia e kulturës në Shqipëri. Faleminderit juve për ftesën. Ne mund të fillojmë me një herë për një emocion të veçantë që edhe ne që nuk ishim aty e përjetuam përmes imazheve, përmes lirimeve të asaj dite, sigurisht përmes intervistës suaj, përmes fotografive cilat bën xhiron e botës ndër shqiptarë dhe jo vetëm. Ismail Kadare u nderua me një titull shumë të lartë, me një ceremoni të posaçme në Francë, e mandej një marrëveshje kulturore mes Shqipërisë dhe Francës u ripërtëri. E fundit, ju më tha që është nënshkruar në periudhën e diktaturës. Çfarë peshe dhe rëndësie ka gjithçka ndodhi në Paris pak ditë më parë? Ka një rëndësi të veçantë sepse le të themi që ishte një ditë e kushtuar për Shqipërinë në nivelet më të larta të shtetit francez, që nga presidenti i Republikës, i cili në mënyrë spektakolare dhe shumë bullore nderoi shkrimtarin ton të madh, po padyshim duke nderuar Ismail Kadaren jo thjesht vetëm me titullin më të lartë komandant i Legjionit Nderit, por edhe me mënyrën se si organizoi ceremoninë të dedikuar krejtësisht shkrimtarit Kadare. Unë besoj dhe të gjithë e besojmë që ishte një nderim shumë i madh për Shqipërinë, dhe e bashkuar kjo dhe me dy momente shumë të rëndësishme zyrtare dhe shtetërore, siç ishte takimi i presidentit Holland me kryeministrin Edi Rama, sikurse edhe nga ana tjetër un pata një takim shumë të ngrohtë me homologen time, ministren e kulturës Audrey Azoulay, me të cilën bëm një marrëveshje mirëkuptimi për të vazhduar punën tonë tashmë të nisur nga njerëzit e kulturës në midis Francës dhe Shqipërisë. Është e vërtet në fakt që dhe gati-gati e konstatuam në gjatë këtyre dy viteve që ne kemi punuar për ndërtimin e kësaj marrëveshje, që marrëveshja e fundit daton në vitin 1988, që është bërë një marrëveshje që s'ka asnjë lloj vlere. Ndërkohë, ajo që është interesante dhe kjo është prova, që kultura nuk ka nevojë detyrimisht për marrëveshje, për letra, për burokracinë. Për fat të mirë, kultura është një qenie e gjallë e cila mbahet në jetë nga njerëzit e kulturës, nga njerëzit si Ismail Kadare, nga artisti Jan Risala, apo Emanuel Ajaho, apo Samir Pirgu, apo Edi Hila, apo Adrian Paci, e pafund këngëtar, shkrimtar, artist, të cilët jetojnë për fat të mirë përtej qeverive, përtej burokracisë. Ama, është detyrë e qeverive, është detyrë e institucioneve, është detyrë e ministrave që jo vetëm t'i njohin dhe t'i duart rokasin, por t'i mbështesin me disa instrumenta që ju shkojnë në ndihmë, që i mbështesin dhe që i fuqizojnë. Edhe u japim, le të themi, një taban ligjor. Të tilla janë marrëveshjet që në shtetet bëjnë, dhe kjo është vetëm një shprehje e një vullneti të tillë, që të gjitha aktivitetet që kanë ndodhur, qoftë ato të skenës pavarur, qoftë institucioneve kombëtare, të kenë këtë kuadër ligjor që garanton sot dhe më vonë mbështetjen institucionale të qeverive tona. Sepse sigurisht individ kanë bërë punën e tyre, artist kanë bërë punën e tyre dhe qeverit patjetër që kanë bërë e kanë përmbushur detyrimet e tyre dhe këmbimi ka ekzistuar, nuk është se fillon tani me këtë marrëveshje, por a do të ketë kjo marrëveshje ndoshta një institucionalizim edhe më të madh dhe një agendë e cila nuk do të jetë thjesht vullneti i individëve? Në fakt ka një emër të dedikuar kjo marrëveshje. Quhet Leton Fort në frëngjisht ose Momentet e Forta. Pra, është shumë interesante që kjo marrëveshje nuk është e thjesht, por ka një emër që quhet Kohët e Forta Kulturore Shqipëri-Francë. E tillë është e titulluar edhe zyrtarisht. Dhe daton në fillim të vitit 2014 si iniciativë midis një letre shkëmbimi midis kryeministrit Rama dhe presidentit Holland, të cilët në atë letër i shprehën njëri tjetrit vullnetin reciprok për të patur një urë komunikimi institucionale e mbështetur në nivelin më të lartë të vendit nga ekzekutivi shqiptar dhe ekzekutivi francez për këtë urë kulturore.
Dhe gjatë tyre dy viteve ne kemi punuar shumë fort, kemi pasur një kalendar të fuqishëm, pra e dham provën që ne mund t'i bëjmë, mund ta bëjmë këtë urë me momentet e forta dhe në fakt marrveshja që nënshkrua me ministren franceze ishte pikërisht njohja dhe garancia për të vazhduar. Mund të marr vetëm një shembull i cili ose dy më saktë, të cilët janë edhe le të themi të rinj edhe të freskët, por edhe që sigurojnë një vazhdimsi. Neve ftuam në vitin 2014 koreografin e njohur francez i cili asnjëherë nuk e haron pa përmendur origjinën e tij shqiptare Angelin Prelocaj, me cilin firmosën dhe një mbrojtje bashkëpunimi. Dhe nga viti në vit kjo vazhdoi, praktikisht Prelocaj u rikthye sërish në Shqipëri dhe ka qenë fantastik bashkëprodhimi i dy baleteve. Mos harojmë që Angelin Prelocaj është një star botror në fushën e baletit dhe është fantastike fakti që ai vjen dhe ri dhe kontribon në skenën tonë të baletit. Vitin e kaluar gjithashtu, fal këtij bashkëpunimi, ne për të parën herë hapëm sallonin e artit bashkëkohor të artistëve veterin shqiptar. Ishte një, jo vetëm një ngjarje e rëndësishme e kulturore, por sidomos procesi ishte i rëndësishëm. Në këtë bashkëpunim midis Francës dhe Shqipërisë, juria ndërkombëtare me një personazh shumë të shquar të botës së artit bashkëkohor, jo vetëm francez, por edhe botror, Christian Massel, që është krye kuratorja e qendrës Georges Pompidou, dhe që së fundmi është emëruar edhe kuratore e Bienales së Artit për vitin 2017. Kjo juri në Tiranë seleksionoi mbi 60 aplikime dhe konfirmoi vështirësinë e zgjedhjes. Pra nga dolën 14 artistë të rinj, të cilët ekspozuan artin bashkëkohor shqiptar në nëntor të 2015-s. Tashmë pjesë e kësaj marrëveshje është fakti që kjo ekspozitë do transferohet në Francë, në një nga muzet qendrat e artit në Mysem, që është Muzeu i Artit dhe i Civilizimeve Mesdhetare në Marseille, nga qendrat më të mëdha të artit në Francë, për t'u ekspozuar atje. Pra, të tilla, këto janë momentet e forta për të mos ngelur në marrëveshje vetëm me fjalë boshe dhe ky është një ndër çastit e Ministrisë Kulturës si marrëveshje duhet të kenë kalendar, duhet të kenë ngjarje konkrete që ndodhin. Tani që flasim, kemi 2-3 ngjarje që ndodhin në Paris. Kemi një koncert klasik, kemi koncertin e Vlashen Satës, i cili mbasi promovoi albumin e tij Hëna, e promovon pikërisht nesër në Palas në Paris, të njëjtin album që është bërë me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, dhe kemi edhe një tjetër koncert që vjen si iniciativë e dy artisteve shqiptare, Elina Duni dhe Flonia Kodheli, të cilat do të kenë një kombinim midis koncertit dhe filmit Bota. Unë besoj që nëse ka një gjuhë për cilën Shqipëria mund të flasim më mirë, është gjuhë e kulturës. Dhe me gjuhën e kulturës, me komunikimin përmes kulturës, të shkojmë në Bienalen e Venecias, aty ku në fund të muajit maj u çel edhe pavioni shqiptar në tërsinë e gjitha propozimeve të vendeve të mëdha e të vogla për arkitekturën. Një bienale e cila ka marrë vëmendjen e medias botërore, andej këtu sigurisht vjenje hona e suksesit, por ka edhe debate. Mishtë dhe të ndalemi në nisje tek ajo që ka bërë pavionin shqiptar në Bienalen e Venecias. Iso polifoni, arkitektur, krimet të reja. Shumë vërtet, është vërtet interesante dhe ajo që është për të vënë në pa, është fakti që gjithmonë em shumë kërkohen forma inovative dhe ka, dhe më thë nuk është vetëm ekspozit, ka hulumtim, ka kërkim, ka përpjekje për dhënë një mesazh, jo vetëm përmes formave klasike, por duke përzier tradicionale me formën moderne. Edhe kjo është interesante sepse ju fletë të gjitha brezave. Sigurisht që duket pak e çuditshme që në një bienale arkitekture të shprehemi nëpërmjet muzikës. Por sot arkitektura nuk është, dhe këtë nuk e them unë sigurisht, sepse as nuk jam eksperte, por më vjen mirë ta pohoj dhe ta rimar si mesazh që arkitektura gjithmonë më shumë është art, është sociologji, është filozofi, është ideologji, dhe të gjitha këto përzierë së bashku gjejnë një përkthim fantastik në ndërthurjen që ofron arkitektura.
Lëvizjet njerëzore kanë sjell, kanë prekur territorin, kanë prekur urbanizimin. Dhe unë besoj që 25 vitet e fundit në Shqipëri është një shembull i jashtëzakonshëm se si është prekur dhe është transformuar territori, jo domosdoshmërisht për mirë, madje do thoja për fat të keq në shumicën e rasteve për keq. Dhe mënyra se si kjo shprehet nuk është vetëm ajo vizuale, nuk është vetëm ajo që preket, klasikja, por janë këta kuratorë, të cilët në fakt janë dy amerikanë të cilët jetojnë në Shqipëri, të cilët punojnë me kolegët e tyre shqiptar, kanë gjetur një qasje të re dhe që në momentin kur projekti i tyre u përzgjodh nga juri ndërkombëtare dhe shqiptare në vjeshtën e kaluar, u gjet si një formë shumë e re shprehje, e cila në fakt sjell në pa dhe një vlerë tjetër të trashëgimisë kulturore shqiptare, isopolifonin, e cila përjetësisht dhe historikisht ka qenë një mënyrë e rrëfyerit të jetës në Shqipëri. Qoftë me lëvizjet migratore, qoftë me atë çka ka ndodhur brenda. Mos harojmë që isopolifonia është gjithashtu dhe një vlerë e jashtëzakonshme e njohur dhe e mbrojtur tashmë nga UNESCO. Pra ndërthurja e gjithë këtyre elementëve në një format të ri që prek sensin, që prek shqisat, që prek dëgjimin, që prek ndjenjat, është vërtet një originalitet i pavionit shqiptar dhe praktikisht ne morëm me njëherë kënaqësinë dhe rezultatin pozitiv, sepse në 24 orë, në 28 orët e para, ne patëm një jehon shumë të mirë në mediat e huaja dhe një jehon shumë të mirë në mediat shqiptare, të cilat e përcollën në kohë reale gjithë atë që ndodhi dhe që do të vazhdojë të ndodhi në këto 6 muaj në Bienale. Sigurisht, çdo formë re, çdo guxim, sepse do guxim një formë re, nuk e fshej që edhe unë kisha frikrat e mia, ndonse kisha përcjell projektin pa hyr asnjëherë brenda, sepse respektuam plotësisht siç e kemi bërë në të gjitha projektet tona, pavarësinë artistike, kuratoriale dhe konceptin e kuratorëve që u përzgjodhën nga juria dhe ku ministria kishte vetëm rolin e garantuesit të procesit, të transparencës dhe të mbështetjes administrative dhe financiare të realizimit të projektit. Pastaj, i njohim Cezarit atë që është Cezarit, e gjithë merita është e kuratorve dhe bashkëpunëtorve të tyre, ku janë edhe 8 emrat e shquar të arkitekturës, të artit, të shquar në Shqipëri, të shquar në botë, të cilët pranuan të bëhen pjesë në mënyrë shumë originale e këtij pavioni duke prodhuar tekste të dedikuara për pavionin shqiptar. Edhe ndalemi aty pse ka personalitete botërore, sigurisht edhe shqiptare, po mbi gjitha botërore që kanë krijuar për të treguar atë që ka ndodhur me urbanizmin, jo thjesht arkitekturën në Shqipëri. Ju përmendët pak më herët disa nga personalitetet që janë aty, që çka do të thotë në fakt për një pavion shqiptar dhe për përballjen e tij, pse Bienalja e Venecias është përballje, nuk është thjesht paraqitje. Një përballje e guximshme. Domethënë është ajo përballje që vërtet kërkon guxim nga vetë institucioni që merr përsipër të çojë pavionin kombëtar në një ngjarje, më të madhe botërore të artit apo të arkitekturës, është përballje edhe për vetë kuratorët dhe për ata që kanë planuar të jenë pjesë, që nga Michel Buteau, që është një nga shkrimtarët më të famshëm sot francez ende i gjallë, Ornella Vorpsi, Yanni Varoufakis, Claire Fontaine, Henri Sala e të tjerë, të cilët në fakt treguan me tekstet e tyre shqiptare, greke, franceze, angleze e të tjerë, që lëvizjet migratore dhe mënyra se si ato transformojnë vendin ku ndodh migracioni ande nga hikën dhe atje ku shkon, nuk është thjesht e një vendi. Sado i vogël qoftë ky vend, është universale. Dhe në një farë mënyre, mesazhi që jep është një mesazh universal. Pra, ajo që unë e gjej të mrekullueshme, sado subjektive mund të dukem në këtë vlerësim që bëj, është që nëpërmjet një vlere artistike, kulturore, tipike, thellësisht shqiptare, siç është isopolifonia, përcillet një mesazh universal, global, i përhershëm, që ka të bëjë me të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen. Dhe kjo jepet në dy mënyra. E para sepse migracioni nuk është vetëm shqiptar, ai është i përjetshëm. Është pjesë e legjendës sikurse edhe pjesë e teknologjisë dhe miksimi, përzierja e këtyre autorëve që vinë me kultura të ndryshme dhe gjejnë pikën e bashkimit të tyre në pavionin kombëtar shqiptar
Besoj që Shqipëria është ashtu si gjithmonë është thënë një vend fantastik i kryqëzimit të kulturave dhe i bashkëtesës së tyre. Por të ndalur vetëm fare shkurt në atë që është ndoshta vlera e cila do të përshkojë breza atë e do të përçohet në breza regjistrimi i cili tani ka filluar të shitet, është aty shumë e drejtë. Kjo dhe kjo është nga ato gjërat që mbeten, se vërtet pavioni zgjat 6 muaj dhe ai do të ketë një kalendar shumë të pasur ku gjitha personazhet do vinë do të lexojnë tekstet e tyre, do flasin, do ketë diskutime, do ta sillim edhe në Shqipëri. Në fakt edhe versioni i ardhur një disk vinil i gjithë këtyre regjistrimeve origjinale është ajo që do të mbetet më pas. Dhe në një farë mënyrë kështu krijohet kujtesa kulturore një institucioni, kujtesa kulturore një vendi, por edhe vetë artistëve që me një trashëgimi kulturore ndërtojnë një art bashkohor. Megjithëse do të na paraqyjojnë sepse do shkojmë sërish në një histori suksesi, kur them do na paraqyjojnë mua, jo juve. Megjithatë, unë nuk kërkoj ndjesë për sukseset atëre. Unë nuk ndalem, nuk mund të mos ndalem tek Marubi, sepse kush e ka parë, e ka të pamundur të mos sugjeroj miqt dhe çdo që rrethon të shkojë aty. Besoj që është ndalemi te Marubi që në synimet tuaja siç ju e keni theksuar, besoj të doni ta shndërroni një qendër rajonale të fotografisë, sepse e tillë është vlera që mbart, po si do të arrihet kjo? Shiko, unë besoj që Marubi është një histori suksesi jo thjesht e Ministrisë së Kulturës apo e qeverisë shqiptare, është një histori suksesi e shqiptarëve. Duhet ta theksojmë dhe besoj këtu pastaj mos qlirohemi edhe nga paragjykimet. Edhe shqiptarët nuk kanë pse kërkojnë ndjesë për sukseset e tyre dhe për kulturën e jashtëzakonshme. Jemi në një qytet të jashtëzakonshëm. Ka dy qytete në të cilat besoj meritojnë plotësisht të jenë zemra të mirëfillta të kulturës, që është Shkodra dhe Korça. Dhe Shkodra ka treguar që edhe në kohrat më të errëta ka ditur ta mbajë të ngrohtë të gjallë brenda vetes kulturën. Fototeka Marubi, pra jo ajo që kemi sot në muzeu, për më shumë se një shekull ka mbajtur deri në vitet 50 fal krijuesve të saj dinastisë Marubi dhe por të gjithë fotografëve të tjerë Jakova, Nenshati, Shampici, një vlerë të jashtëzakonshme artistike. Do të thonë jo thjesht kulturore, jo vetëm histori, aty ka art, ka estetik dhe nga kjo pikpamje tregon që ne kemi qenë pavarësisht se në një zonë tmerrsisht të prapambetur krahasuar me qytetërimet e tjera që nuk ishin shumë larg nesh, kemi ditur të zhvillojmë një art krejtësisht bashkohor me të njëjtën kohë kur Europa zhvillonte jepte jetë vëllezërve Lumière në Paris. Dhe megjithëse ne kemi kaluar kohrat e errëta të diktaturës ku kultura ka qenë dëmtuara e madhe, ku mendimi artistik është dashur të zhvillohet në forma shumë të ndrydhura, ata njerëz vetëm me dashurinë dhe pasionin që Shkodra e ka në ADN-n e vet, e kanë ruajtur thesarin, ndonse në kushte shumë të këqija. Nuk e fshej dot tronditjen që kam mësuar kur si ministre kulture bashkë me kryeministrin në fillim të muajve të parë kur morëm detyrën, pam se në gjendje të tmerrshme ishin pikërisht të thesarët që sot i kemi të ekspozuara në muze. Negativët unik të xhamit që pak muze fotografie në botë ka. Ne nuk e dinim deri në atë ditë që kishim rreth 500.000 negativ të tillë, sepse për të herë të parë u bë një inventar i plot fizik dhe sot e dim ku e kemi thesarin, e dim si e kemi dhe ishte një emergjencë absolute operacioni shpëtimit për t'i vënë në kushte dinjitoze ashtu siç e meriton çdo thesar. Kjo është arsyeja pse ndërmorëm menjëherë iniciativën dhe bëm konkursin ndërkombëtar. Duhet ta pranojmë që ne nuk e kemi të zhvilluar profesionin e muzealizimit apo të muzeografisë në Shqipëri, për arsye nga më ndryshme nuk është ky momenti të bëjmë historinë pse, por kishim nevojë për këtë lloj bashkëpunimi dhe në fakt ka qenë një ekip shqiptaro ndërkombëtar që solli një koncept kuratorial fantastik në Muzeun Marubi, i cili për nga parametrat, për nga koncepti estetik, për nga mënyra se si shprezentuar, por edhe sidomos për nga ruajtja dhe konservimi që tashmë i bëhet këtyre materialeve, është i padiskutueshëm më shumë unik në Ballkan, pra automatikisht është rajonal
sepse s'kemi një të dytë me të tilla parametra, dhe unë besoj që është një muze që në mënyrë krejt dinjitoze konkuron në Europë me muzet më të mirë të fotografisë. E thonë të paktën ata të cilët erdhën dhe kanë ardhur gjithë të kota vizitojnë, kemi bashkëpunuar me shumë partner dhe pa ata, mbase nuk do ta kishim kaq të suksesshëm, dhe është rasti që patjetër ti përmendim që nga Fondacioni Shqiptar Amerikan I Zhvillimit, I cili bashkë me Fondin Shqiptar të Zhvillimit dhe Ministrinë e Kulturës janë tre, le të themi, motorët kryesorë të realizimit të këtij projekti, por dhe qeveria zviceriane, kemi bashkëpunuar prap ka qenë pjesë e këtyre momenteve të forta me Francën, gjithë trajnimi që është bërë përsa I përket restaurimit fotografisë, punë që do vazhdojë. Duam që ky muzet mos jetë thjesht një natyrë qetë. Aty ka ambiente për të bërë aktivitete dhe ne të shtunën kemi një konferencë shumë të rëndësishme, një seminar pikërisht mbi riedhimin e trashëgimisë që do të zhvillohet në mjediset e muzeut Marubi në bashkëpunim me Fondacionin Amerikan Shqiptar të Zhvillimit. Çfarë më shumë se ka që është turizmi kulturor? Sigurisht që kjo është turizmi kulturor, po kur në pyetja janë disa presiteve arkeologjike, janë muzeet e tjerë e tjerë, jemi në prag të sezonit, sa gati jeni ju që të përballoni e sa gati është, po themi, kultura shqiptare që të mund vërtet të flasë për turizëm kulturor, sepse ngjan në perceptimin publik, sikur janë thjesht fjalë, edhe kur ne shkojmë të vizitojmë monumente, muze, parqe, ka shumë gjëra që shemben. Atëre, në asnjë moment nuk kam thënë, nuk them dhe nuk do të them, sepse nuk e mendoj, që tek ne trashëgimia kulturore është perfekte. Nuk mund të jetë perfekte që nga momenti që një trashëgimi kulturore e ndërtuar në shekuj dhe harruar në dekada, mundet në 3-4 vjet të jetë perfekte, nuk mund të ndodhë. E para sepse trashëgimia kulturore në çfarëdo lloj vendi, kudo që të jetë, kemi Italinë përballë, është një pasuri, por në të njëjtën kohë një sfidë shumë e madhe për çdo shtet. Ka kosto shumë të lartë mirëmbajtje. Dhe në kushtet ku vjen keq, por e kam thënë dhe do vazhdoj ta përsëris, është rënditë se fakti që nuk është bërë inventari, nuk ishte bërë inventari I plot. Si mundesh ti të thuash çfarë duhet të bëjmë përpara, çfarë kam emergjente, ku duhet ndërhyj, nëse nuk e di ku I ke plaçkën e shtëpisë? E ti ishte situata. Dhe pamja që ne kemi tani, e kemi shumë të qartë. Përveç se ndërhyjm me operacione shpëtimi, pra nuk flasim dot për luks, flasim për operacione shpëtimi në disa nga kishat më të rëndësishme. Kemi nxjerrë nga situata e emergjencës 10 kisha. Po e dini çfarë do të thonë që të restaurosh 10 kisha, do të thotë ka një periudhë të tërë ku bëhet studimi I tyre, ku bëhet rilevimi, ku përgatitet projekti, ku duhet miratuar, ndërtohet operacioni financiar dhe më vjen keq, po nuk gjeta asnjë plan financiar për trashëgimin, nuk gjeta asnjë strategji, nuk gjeta asnjë prioritet, gjeta 2.200.000 borxhe. Nuk dua më të flas se çfarë gjeta, sepse tashmë jemi në vitin e fundit të mandatit dhe duhet të themi vetëm çfarë kemi bërë dhe çfarë sfidash tjera kemi dhe çfarë në fakt gjithë shoqëria duhet përballë. Por nuk mund ta mohojmë faktin që kur e nis nga një gjë e ndërtuar, sigurisht ecën është më lehtë të ecësh dhe të bësh gjërat më mirë. Dhe po kështu përsa I përket siteve arkeologjike, që për fat të mirë, ky inventar dhe ky rishikimi plot na tregoi që I kemi me shumicë, sot kemi të evidentuara 1982 monumente kulture, por po kështu konstatuam që rreth 130 ishin të shkatruara, figuronin listë dhe nuk ishin gjikundi. Ato janë hequr? Apo sigurisht janë hequr, sepse ishin vetëm emër, ishin të zhdukura nga territori. Rreth 330 të tilla ekzistojnë, por të shkatruara pothuajse plotësisht. Dhe kemi 600 që kanë nevojë për ndërhyrje urgjente. Më thoni ju si mundet 600 që kanë nevojë për ndërhyrje urgjente të mund të sillen në gjendjen më të mirë të mundshme në 3 vjet. Pra, të jemi realistë në kërkesat që kemi. Nga ana tjetër, kemi avancuar me një plan. Cilat janë sitet më të vizituara? Unë e kuptoj që në çdo majmali ne mund të kemi rënoja shumë interesante, që historinë e kanë shumë më të bukur dhe shumë interesante nga çka ngelur fizikisht. Dhe do ishte mirë që ato të gjitha të ishin vizitueshme, por kjo është pjesë e sfidës. Kemi nisur me ato që janë më të vizitueshme, që janë më të kompletuara, siç është parku I Apollonis, në cilin javës që vjen neve do të shkojmë bashkë me delegacionin evropian dhe ambasadoren për të prezantuar fillimin e punimeve të rehabilitimit të parkut, fal mbështetjes së projektit IPA, që me një fond rreth 750.000 euro bën të mundur restaurimin e kishës së Shënmërisë dhe rehabilitimin e gjithë planit dhe itinerarit të parkut përfshi dhe shërbimet. Kemi ndërhyrë fort në parkun e Butrintit duke
duke vënë tepër masat e sigurisë, mos harojmë që trashëgimia kulturore mund të jetë në zona të rrezikshme, në Lezhë kemi ndërhyrë, në Shkodër kemi ndërhyrë, në Gjirokastër kemi ndërhyrë, edhe për parametra sigurie, sepse ne ofrojmë vizitorët, por duhet t'i ofrojmë atyre garanci. Kemi ndërhyrë në Berat shumë fort dhe jemi duke mbaruar restaurimin e një kishe shumë të bukur në Kalan e Beratit, që është kisha e Shëntriadhës. Mi që jemi ke Berati, shumë interesante të flasim për Muzeun Onufri. I kemi shtuar Muzeut Onufri një pavion të ri. Një pavion me ikona të cilat dergjeshin në depot e drejtorisë rajonale për vite të tëra dhe asnjëherë nuk ishin prekur me dorë. Atë depo e pastruam, e rehabilituam, e kemi kthyer në laborator restaurimi dhe në harkun e dy viteve kemi restauruar 15 ikona të padala, të papara, të panjohura për publikun e gjerë, por vetëm për specialistët që sot i gjeni në pavionin e ri që kemi hapur brenda pavion, brenda muzeut të Onufrit, që e kemi restauruar, e kemi pajisur me sistem guide audio në 5 gjuhëtuaja, kemi rehabilituar sistemin e ndriçimit me teknologji LED. Pra janë të gjithë këto elementë që po këta njerëz i kemi bërë dhe as kemi shtuar numrin e njerëzve në sistemin e trashëgimisë dhe buxhetet sado që ka pasur rritje, mbeten prapë buxhete modeste për pasurinë e jashtëzakonshme të trashëgimisë, sepse gjetëm borxhe, të cilat vendosëm t'i lajmë, sepse kemi një marrëveshje me Fondin Monetar Ndërkombëtar, të cilin e respektojmë me rigorozitet, sepse është e rëndësishme për shëndetin e ekonomisë. Pra, ideja është si të përmirësojmë menaxhimin e trashëgimisë kulturore. Pasojat pozitive janë dhënë. Kemi dyfishuar, krahasuar me 2013-ën, numrin e vizitorëve dhe rritur ndjeshëm po aq të ardhurat vetëm nga duke përmirësuar kontrollin. Po, të ardhurat e biletave shkojnë në buxhet të shtetit, që ju mund t'i merrni pas përmes projekteve, atere, nuk mund të vetë menaxhohen nga institucionet. Të ardhurat, sado që janë dyfishuar, nuk janë të atilla të cilat mund të bëjnë vetë menaxhim të siteve kulturore. Në qoftë se në ato nuk mbahen nga buxheti i shtetit, teatrot, muzet, parqet arkeologjike, sa do që ne kemi rritur të ardhurat, ato asnjëherë nuk janë aq të mjaftueshme. E para. E dyta, ka një ligj të buxhetit që e përcakton shumë qartë se ku shkojnë të ardhurat dytësore. Ajo që është e rëndësishme është që sistemi i muzet dhe gjithë sistemi i trashëgimisë ka treguar Ministrisë Financave, për ta thënë pak në mënyrë më të thjeshtuar, që me një menaxhim më të mirë, me ekonomi, ne kemi sjellë më shumë të ardhura, që do të thotë që qeveria ka arsye për të shtuar investimet sepse ja vlen. Dhe këtu është momenti kur ne mendojmë që ky menaxhim duhet të shkojë përtej buxhetit të shtetit dhe duhet të përfshi buxhetet dhe burimet e tjera. Dhe kjo është një logji dhe një filozofi që funksionon në të gjitha vendet ku trashëgimia kulturore është me shumicë, siç është Italia, siç është Franca, siç është Britania e Madhe, siç është Gjermania, dhe kjo është arsyeja pse ne kemi ecur drejt një filozofie të bashkëveprimit publik-privat, që tashmë e kemi në formën e një udhëzimi të dedikuar, i cili do shumë kujdes në aplikimin e tij. Sigurisht do ndalemi okay. Në pjesën e dytë për këtë gjë, pse pyetjet janë të shumta se si do të shkojë ky proces. Mm-hmm. Ju keni nxjerr vetëm udhëzimin dhe ende askush nuk e di se si realisht do të veprohet për këtë gjë, po ndalemi vetëm fare pak shkurt tek muzeet. Duket sikur janë krejt të apatik, nuk janë fare interaktiv muzeet në Shqipëri. Çfarë realisht keni menduar të ndryshohet në këtë drejtim, sepse kemi ende muze që vizitohen nga grupe njëherësh, 150 nxënësish dhe kaq ose grupe turistësh. Atëherë, Muzeu Marubi dhe Muzeu Onufri janë muze, ëh? Muze kombëtar të dy, për cilët sapo treguam që dim ti sjellim dhe ti sjellim afër publikut, ti bëjmë tërheqës. Jemi duke ndërtuar një muze tjetër që ka përcjell një tjetër histori suksesi. Prapë gjithë Korça. Dhe prapë histori suksesi shoqërisë shqiptare, që me gjithë uljet e ngritjet, me gjithë errësirën e diktaturës, arriti të ruaj ikonat, kemi koleksionin publik më të jashtëzakonshëm në Europë, edhe për shkak të periudhës ateiste që njohë Shqipëria, dhe një koleksion i cili prapë është në kushtet të tmeshme. Jemi në një moment ku kemi bërë gjithë analizë dhe këtë prapë fal bashkëpunimit me qeverinë franceze pjesës njëtës marveshje, kemi bërë një le të themi seminare dhe javë të tëra trajnimi se si trajtohen ikonat dhe sidomos si transferohen. Muzeu është në muajt e fundit të punës, në vjeshtë ne do të bëjmë inaugurimin e tij,
Është një koncept shumë modern për të gjerë në panjë një vlerë të jashtëzakonshme të trashëgimisë kulturore shqiptare të artit mesjetar. Ikonat që kur janë marrë nga kishat apo nga institucionet të ndryshme apo nga individ dhe janë bërë pjesë e koleksionit publik në vitet 60 nuk kanë njohur asnjë restaurim. Janë në një gjendje të cilat për mbi 50 vjet nuk, jo vetëm që nuk janë restauruar ndonjëherë, as nuk janë pastruar, por kanë jetuar, po them kanë jetuar në kushte shumë të këqija, pa asnjë parametër lagështie, temperaturë e tjerë. Dhe janë të tilla që duan shumë kujdes edhe në prekje. Kështu që ne jemi duke punuar dhe ky muze do të pajiset dhe me një sistem shumë modern të pastrimit dhe të restaurimit të këtyre ikonave që do të jetë jo vetëm për muzeun e Korçës, por do të jetë një qendër për gjithë Shqipërinë. Dhe më thoni se si një sasi të jashtëzakonshme ikonash që për vite të dekada të tëra nuk është prekur të restaurohet, mund të zgjidhet më njëherë. Por jemi vërtet në rrugën e dur, sepse kemi muzeun e ri, do të kemi një sistem të ri restaurimi dhe kjo do të kërkoj vite pastaj që gjithë koleksioni dhe madje gjithë ikonat e tjera të Shqipërisë të mund të kalojnë në këtë proces. Nga ana tjetër, unë jam dakord me ju që ne kemi një sfidë shumë të madhe për shkakun e Muzeut Historik Kombëtar, i cili për mua është një koncept krejtësisht i tekaluar, i mbushur me propagandë, i mbushur me fotografi, me koleksione të jashtëzakonshme brenda, siç është koleksioni arkeologjik, koleksioni ikonave, edhe pjesa e artefakteve të periudhave të ndryshme historike, qoftë edhe tasa e luftës, por të ekspozuara me stilin ende të stilin komunist, ku kishte propagandë dhe jo muzeologji. 25 vite në fakt që flitet për këtë gjë edhe askush nuk ka bërë asgjë. Atëherë në momentin kemi bërë ndërhyrjen në godin sepse muzeu nuk është vetëm artefakte, muzeu është edhe godin dhe infrastrukturë. Është një infrastrukturë tipike socialiste shumë e madhe me një hapësirë të keq përdorur, aty gjen pavion të filatelistë, nuk ka asnjë lidhje, i cili u hap për 6 muaj në vitin 2008, po, mos gabon. Po, edhe pavion të gjenocidit pa pasqyrimin e periudhës komuniste. Po sigurisht, pra aty ka një amalgam coprash, të cilat nuk rrinë të lidhura bashk, pra ndaç nga pikpamja e muzeologjisë, ndaç nga pikpamja e muzeografisë, aty ka objekte, ka thesare, por që nuk përbëjnë muze në vetvete. Janë pa koherencë. Dhe këtë ne e konstatojmë të gjithë bashkë. Po do ndërhyni? Por ne organizuam një konkurs në fakt në dhjetor për të vjel një koncept të ri, sepse nuk është punë kaq e kollajtë. As nuk e bën dot vetëm administrata e muzeut, as nuk e bën dot administrata vetëm e ministrisë. Ajo kërkon një ekip shumë kompleks, një financim shumë të madh. Ne jemi duke punuar për një projekt të veçantë. Kemi tashmë një projekt ide që ka fituar konkursin në dhjetor dhe një ekip i përbashkët midis institucioneve tona dhe ekspertëve është duke punuar. Besoj që është një punë që do të kërkoj ende kohë, sepse nuk është punë që bëhet shpejt e shpejt. Për të arritur te kjo që bëm sot me Muzeun Marubi, u deshën 2 vite punë. Pra, nuk dua të bëjmë gjëra të nxitura. Ndërkohë ju kujtoj që paralelisht jemi duke punuar me një tjetër muze që është Muzeu i Gjethit ose Muzeu i Përgjimeve Sekrete të periudhës komunizmit. Pra, janë të gjitha këto kantiere të hapura paralelisht që kërkojnë njerëz, kërkojnë mobilizim, kërkojnë financa dhe besoj që ne jemi në një ritëm shumë pozitiv, duke i hecur njëri pas tjetrit, duke mbajtur kontaktin me publikun dhe Muzeu i Korçës do të inaugurohet në Vjesht, Muzeu i Përgjimeve Sekrete është i planifikuar për fundin e vitit 2016, maksimumi fillimi i vitit 2017, duke qenë se jemi në një ekip të përbashkët me qeverinë gjermane, të cilët që na kanë vënë në dispozicion një ekspertët më të mirë gjerman të Muzeut të Stazit dhe të Burgut të Stazit, të dy ekipet kuratoriale po punojmë bashkë për të ardhur dhe shumë shpejt do të planifikojmë jo vetëm prezantim të një faze të avancuar të projektit, por do të kemi edhe disa dëgjesa publike me grupe interesi të interesuara por e që mund të sjellin një kontribut këtij koncepti. Mirë, ishte pjesa e parë, do të ndalemi për pak minuta publicitet dhe të kthehemi në pjesën e dytë për të folur për si do të bëhen këto monumentet me qira, si do të jetë procedura, çfarë do të ndodhi, se shumë pyetje ka për këtë çështje. Gjithashtu për disa projekte të prezantuara së paku vitin e fundit, Biblioteka Kombëtare, Teatri Operas, Teatri Kombëtar, do të ndalemi në fund edhe për Stadiumin Kombëtar, sepse ka zhvillime të reja. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi. Thank you.
Jemi sërish në pjesën e dytë, pjesa e parë ishte histori suksesi, e pjesa e dytë do të jetë problematikat e mëdha me të cilat përballet kultura në Shqipëri dhe një nga, po themi, idetë tuaja më të debatuara, së paku në muajt e fundit, ka qenë udhëzimi prezentuar për jush për dhënien e monumenteve të kulturës me qira. Pati një reaksion negativ, agresiv gati-gati, sepse monumentet e kulturës duhet jepen me qira, ndoshta nga paqartësia se cilat monumente nuk do të prekesh. Në fakt, në çpik të procesit jemi aktualisht edhe mandej vijojmë. Shiko, çdo iniciativë, çdo guxim, çdo arritje, nuk do ishte e tillë nëse do kishte një debat nga mbrapa. Shumë e thjeshtë mos provokosh debat, mos bëj asgjë edhe lëri gjërat në gjendje të lirë. Unë e quaj sukses edhe faktin që debatohet. Unë e quaj sukses faktin që kultura më në fund është pjesë e interesit të opinionit publik. Edhe kështu duhet kështu qenë me kohë. Ju pak më parë më thatë që më pyetët si do ta bënim për shkakun e Muzeun Historik Kombëtar, ka site të trashëgimisë që ende ka nevojë për ndërhyrje. Këto kërkojnë financa. Ram gjithashtu dakord që edhe në shtetet më shumë të fuqishme ekonomikisht dhe ku ka pas gjithmonë një strategji të trashëgimisë kulturore ose që kanë burimin kryesor të ekonomisë trashëgimi kulturore, fal turizmit, siç është për shkakun Italia apo Franca, mbetet gjithmonë problemi i financimit. Nga ana tjetër, pra kërkohet nevoja e gjetjes së burimeve të tjera alternative për të mirëmbajtur dhe për të financuar trashëgimin kulturor. Kjo është për sa i përket menaxhimit. Për sa i përket parimit, trashëgimia kulturore nuk është pronë me sigurisht përgjegjës dhe administratorë shteti, por është pronë publike e të gjithëve, është e gjithë shoqërisë, e pushtetit lokal, e shoqërisë civile, e shkollave, e njerëzve që banojnë. Kalaja e Gjirokastrës ose kalaja e Beratit në sakt banohet nga individ, nga pronar, është e përbër me pronësi private. Qyteti Gjirokastrës, qendër historike, është në masë më të madhe pronësi private. Pra, të gjithë këta që jetojnë e kanë ndërtuar, kanë detyrimin edhe sipas ligjit, por edhe sipas moralit, por edhe si detyrë patriotike dhe qytetare, ta mirëmbajnë atë dhe të kontribuojnë. Ajo që ka ndodhur dhe që kjo ka shpjegimin e vetë historike është që periudha e diktaturës ishte kur gjithçka ishte shtetit dhe çdo gjë kolektive u kthye në një lloj tjetërsimi dhe një lloj përçudnimi që nuk është e imja dhe unë nuk duhet merrem me të. Dhe shumë e tmeshme që edukimi që i është bërë popullsisë në këto vite, që për para syve tanë janë dëmtuar vlera kombëtare dhe nuk e kemi pasur thirrjen, ulurimin që themi po na i dëmtojnë atë që është e jona e imja. Kështu që mirëmbajtja shkon me tre vija paralele. Në radhë të parë gjetjen e burimeve ekonomike, në radhë të dytë mobilizimin dhe sensibilizimin e gjithë shoqërisë për të qenë pjesë dhe për të kontribuar në këtë mirëmbajtje, dhe pastaj me edukimin e të rinjve sidomos me një lloj dashurie për monumentin, sepse kur e do e ruan, për ndryshe nuk mund t'i thuash nuk ja vë detyrë shtëpie, duhet ruash monumentin pranë cilit kalon për ditë, duhet të denoncosh hajdutin që shkon prish ikonat apo i vjedh ato. Për fat të mirë, në këto 3 vite kemi arritur të frenojmë të keqen. Kemi ndaluar gjithë ndërtimet ilegale që janë po aq dëmtim i trashëgimisë kulturore, nuk kemi më akte të vandalizmi, të prishjes, dëmtimit, dhunimit. Kemi amortizim. Kemi rënim që vjen nga koha dhe mos mirëmbajtja, të cilën po përpiqemi ta frenojmë sipas shkallës së emergjencës, por nuk mbaron me kaq detyra jonë. Jemi në fazën ku na duhet jo vetëm të mirëmbajmë për afat gjatë, por na duhet edhe të bëjmë ato rentabël nga pikpamja ekonomike. E kam thënë dhe prapë e them, trashëgimia kulturore nuk është natyrë e qetë, nuk është natyrë e vdekur, parku arkeologjik nuk është vetëm për t'u parë, është edhe për t'u jetuar. Ato kanë qenë kështjella, kisha që kur janë ndërtuar për t'u jetuar. Kanë pasur funksion, po. Ka pasur funksion. Pikpyetja e madhe, këtu është. Shumë e pra, po nuk bëm këtë arsyetim, nuk vim tek ajo që ju e quajtët si vretje reagim. Reagohet pa bërë arsyetimin. E para është reaguar pa i lexuar në detaje udhëzimin dhe pa kuptuar cili është motori që çoi në këtë udhëzim, në hartimin e këtij udhëzimi. Ndryshe, unë i mirë kuptoj të gjitha reagimet, sepse kemi një eksperiencë të keqe në gjithë vite. Nuk ka pas asnjëherë strategji të rrjedhimit dhe të përdorimit me këtë qëllim që po them, të trashëgimisë kulturore. Ka pasur vetëm ndërhyrje episodike
për të shërbyer një interes si privat në një ditë të caktuar në një moment të caktuar. E di si e kuptova këtë? Në momentin që ne nxorëm udhëzimin dhe që un kam bërë pafund dhe gjithë stafi i ministrisë dhe gjithë aktorët që morën pjesë, kemi bërë pafund shpjegim në media, ka marrë reagime të çuditshme nga individët të caktuar. Qoftë biznesit, qoftë sferave le të themi me një lloj influence. Na i qohë pak listën e akalave që doja përshme qëra në filan zonë. Ka qenë tronditëse. Dhe unë me këtë kam kuptuar mënyrës e si reagon shëgjëria, jo me atë të qëfar do të ndërtosh, por me atë të qëfar ka vujtë si eksperiencë. Pra ne imi djegur kaj të shumë nga qulli, se që tani i frymë dhe akullit. Së një akumbaro, kushdo që ka kaluar kufirin e Shqipëris dhe ka qënë qofte dhe vetëm në majlë të zi, kupton që të gjitha sitet dhe të gjitha monumentet përdoren. Problemi është e si përdore, dhe duke pasur parasysh përvojat tona, mua më vinë në mendje ose duat të përmend vetëm Petrelën dhe Lëkurzin, duke pasur parasysh to dy kala të cilat... Për fatë mirë s'ka tjera. Për fatë mirë nuk ka tjera, po ato janë një dëmë shumë e madhë që janë bërë. Mosaro që shpëtuam Lezhën. Pa dyshim, Lezhë u shpëtua, po çfarë sigurie ka që nuk do të ndodhin me kalat e tjera, qofte dhe një përqindje shumë e vogël e dëmit që është bërë Petrelës dhe Lëkurzit. Dhe kur njerëzit kërkojnë lista, e kërkojnë me të drejtë, sepse ne duam pa të drejtë, sepse nuk funksionon me lista. Ne duam të dimë a ka monumente të cilat në asnjë mënyrë nuk do të jenë pjesë e negocueshme për t'u dhënë me qira. Nuk un them që mund të arsyetojmë pak ndryshe. Në ratë partë bëjmë dakord për faktin që duhet kemi një gjetje të burimeve tjera ekonomike në mirëmbajtjen e trashëgimisë. Bëjmë dakord për këtë? Sigurisht është përvojë botërore. Ok. Kemi disa, nuk e shpikim, në më thonë në gjithmonë mendoj s'kemi pse e shpikim e rotën, ne të tjere të kanë shpik pra nesh, hajtë marim të apërdorim duke përshtatur këtu këne. Kemi përvojat ndërkomtare edhe në botë është përvojere. 20-30 vitë e ka kjoj partneriteti publik-privati mirëfilt në sitet e trashëgimisë apo në institucione kulturore. Se një partneriteti tjilë mund t'jetë dhe në institucion të mirëfilt arti, në një teatr, në një galeri, në një muze, etjere, etjere. Kemi modelet në Itali, kemi modelet në Francë, kemi modelet në Gjermani, ku shteti ka hyrë në partneritet dhe nuk është si çdo lloj partneriteti tjetër. Këtu ka një veçori. Këtu duhet ruhet pa tjetër identiteti i monumentit, duhet të ruhet funksioni, duhet që partneri privat që mund tjetë një NGO, që mund tjetë një donator, që mund tjetë një biznes, ligji e parashikon këto në mënyrë shumë qartë. Dhe format e parashikuara nga ligji, të cilat ne i kemi studuar, i kemi përfshirë në atë udhëzim, dhe po të lexohet me në të shumë të në rasme, e udhëzim nuk është lexuar fare, është lexuar vetëm titulli, sepse unë e shoh që nga forma që dojmë thoni, dhënia me qira. Dhënia me qira është një term juridik që gjendet referuar VKM-s për katse, por tek trashëgimia kulturore shkojmë përtej, flasim për rijetëzim, që do të thotë ruajtja e monumentit siç është, qoftë ky kala, qoftë një park, qoftë një muze, qoftë një sit, shtimi i shërbimeve me cilësi që shteti sot nuk arrin do të plotësoj në kushtet e dura për të tërhequr një turizëm cilësor, dhe marrje detyrimit për të mirëmbajtur monumentin në survejimin e plot të institucioneve të specializuara. Po, do më thuash, kemi shëmbuj, jo s'kemi shëmbuj. Dhe kjo është arsye pse ndryshe nga herët e tjera, kur janë dhënë udhëzime ose janë bërë kontrata vetëm për raste të caktuara për t'i përgjigjur një interesi të mirëfillt privat, ne jemi nisur ndryshe, kemi bërë kuadrin ligjor, kemi parashikuar mënyrën se si do shkohet drejt shqyrtimit të projektit. Dhe këtu kemi shtuar një garanci suplementare. Ligji nuk detyron sot Ministrin e Kulturës që të ndërtoj një komision të veçantë për shqyrtimin e projektit. Shqyrtimi i projektit bëhet nga gjithë institucionet e specializuara, që nga Drejtoria Rajonale, Instituti i Monumenteve të Kulturës, Agjencia e Shërbimit Arkeologjik, vetë Ministria e Kulturës, ministri dhe projekti shqyrtohet nga Këshilli Kombëtar i Restaurimeve, i cili le të themi në këto 3 vjet ka bërë një punë shëmbullore, që nga fakti që është transparent, që nga fakti që janë mbledhje maraton që zgjasin dhe ka debate dhe shumë të nxehta, sepse është një përgjegjësi shumë e madhe marrja e këtyre vendimeve dhe kështu duhet të jetë, që nga përfshirja ekspertëve të tjerë, në këtë udhëzim me vullnetin e ministrit sotëm të kulturës është shtuar një komision ekspertësh plus, i cili do të jetë një lloj filtri
më shumë, një komision më shumë, pra për të ruajtur formën kolegjale dhe për të hequr arbitraritetet, ndonse ligji ia jep të drejtë ministrit në shqyrtimin e një projekti. Dhe sigurisht çdo projekt do të jetë objekt I kalimit të gjithë këtyre filtrave para se të mbrim në rezultatin final. Pra, nëse ju më pyesni si do të veprohet, kjo është rruga, kjo është traseja në cilën do të ecet. Dhe pastaj nuk mund të ketë receta, sepse çdo projekt do të ketë një formë vete. E rëndësishme është të ruhet monumenti nga pikpamja fizike dhe këtë karta e restaurimeve dhe karta e Veronës e thot shumë qartë, karta e restaurimeve shqiptare dhe karta e Veronës e thot shumë qartë. Dy, të ofrohen shërbime të cilat nuk cënojnë monumentin, të ofrohen shërbime të cilat janë të lëvizshme dhe nuk ngulen përjetësisht tek monumenti, dhe e treta, të ruhet tipologjia e aktivitetit kulturor pa e kthyer atë as në tallava, as në qofte dhe as në një rutinë të zakonshme ku konsumohet vetëm ushqim. Por, pa I hequr të drejtën e ofrimit të shërbimeve që janë që nga uji, ke suveniret, ke promovimi, ke edukimi dhe ne në fakt jemi në një rrugë të tillë me një dona, me një partner shumë të rëndësishëm. Keni ofertë? Është Fondacioni Shqiptar-Amerikan I Zhvillimit, me të cilin po e ndërtojmë dhe në fakt kanë qenë le të themi bashkustar në ndërtimin edhe të këtij koncepti. Kemi 2 vjet që punojmë me ta, na ndihmojnë me ekspertizë dhe jemi duke punuar bashkë edhe për ligjin e trashëgimisë, ku duam ta përfshijmë më thellë këtë koncept të rjetëzimit. Sot ka vetëm një rresht për rjetëzimin në ligj. Ligji I trashëgimisë sot është një ligj I cili me cilin funksionojmë, por është shumë I pakët dhe I mangët dhe situatat janë shumë më tepër, realitetet janë shumë të komplekse se sa ky ligj na jep mundësi të interpretojmë. Kjo është arsyeja pse po punojmë për ligjin e ri. Dhe përpara se të shkojmë tek një ligj, prodhuam një udhëzim I cili bazohet mbi kuadrin legjislativ ekzistues dhe do të shkojë të përkthehet në një ligj. Muzeu Marubi mund të jetë për shembull një sit shumë I rëndësishëm kulturor. Suvenirët e para kish ishin atë. Po, të cilat, po këto janë format, nuk është ndonjë shpikje kaq e tmerrshme partneriteti. Është gjetja e formave që nga trajnimet, që nga, për shembull, ekspozitat e përkohshme në Muzeun Marubi, ndryshe nga çka është vepruar tani, do të jenë me biletë. E dyta, kemi ofruar një paket biletash, shërbimesh të diversifikuara për disa kategori. Sot, ne kemi ju me të drejtë, më thanë, biletat shkojnë të gjitha në buxhet të shtetit. Atëre, a nuk duhet të tentojmë dhe të shkojmë drejt një modeli ku të ofrojmë një mundësi më të madhe zgjedhje në shërbime, në kurse fotografie, në seminare, në trajnime, në biletat të ndryshme, në aktivitete, ka një hol shumë të këndshëm, një atrium të bukur, Muzeu Marubi, që mund të ofrohet me qira për të promovuar poezi, për të bërë muzikë e të tjera, po të tëra këto janë burime ekonomie, të cilat në qoftë se jepet kjo formë menaxhimi në partneritet me fondacionin për shembull, mund të shkojmë drejt asaj që quhet partneritet publik-privat. Pra nuk është një gjë kaq e tmerrshme, ajo që quhet partneritet publik-privat, nuk janë gjëra kaq të tmerrshme format koncesionare në menaxhimet e përbashkëta, dhe unë besoj që është ngarkuar shumë keq opinioni publik me konotacione negative, duke e privuar trashëgiminë kulturore nga burime shtesë në mirëmbajtje. Dhe është para gjykim. Mbase për shkak të asaj që ka ndodhur me koncesione në fusha të tjera, po pra qulli I kulturës, po. Qulli I 25 viteve me akullin e 3 viteve, e kuptova. Është qartë, po, një ndërrye fare të shkurtër për monumentet për ta mbyllur këtu po themi paragraf të intervistës. Ka oferta, do të thotë ju kanë sjell po themi letra interesi individ, organizata. Ende jo në formë zyrtare, shprehje interesi në mënyrë informale ka. Por edhe kjo është shembull, sepse të gjithë mendojnë që është një listë me monumente që dikush do t'i marrë me qira dhe në kokën e tij përkthehet ndoshta në kafene. Jo. Kur ne ju themi që neve jemi shumë të hapur për të dëgjuar projekte të mirëfillta ku ruhen këto parime që ju thash, atëherë të rriqen sepse e kuptojnë që nuk mjafton të marrësh vetëm një territor me qira. Përpiqen të rriqen sepse e kuptojnë që duhet punuar, duhet zhvilluar një vizion I caktuar dhe kjo nuk bëhet në një ditë. Pra në qoftë se udhëzimi ka vetëm pak muaj që ka dalë, me sa duket, ajo që ne kërkojmë dhe që është e qartë në këtë udhëzim nuk bëhet kaq shpejt, sepse nuk jemi për forma të thjeshta të PPP-së, të partneritetit publik-privat. Jemi për një formë substanciale dhe ndoshta subjekte të ndryshme, qoftë formën e shoqatave, qoftë në formën e biznesit, shpresoj të jenë duke punuar për të cilë propozime interesante.
Shpresojmë që të mos kemi dëmtime së paku nga ky proces i monumenteve të kulturës. Ju siguroj që nga sistemi dhe administrata dhe gjithë njerëzit që punojnë nuk do ketë, sepse po punojmë me shumë kujdes që të mos ketë dëmtime. Mirë, tre projekte janë prezentuar së paku në dy vitet e fundit. Biblioteka Kombëtare në 95-vjetorin e themelimit, Teatri i Operas dhe Baletit, pak më herë dhe Teatri Kombëtar i cili ka nevojë emergjente për ndërhyrje. E nisim nga Biblioteka Kombëtare. Çfarë po ndodh me lirimin e hapësirave, sepse ky ka qenë, po themi, edhe problemi më i madh dhe ngërçi real me cilin jeni përballur, pastaj investimi është tjetër. Mund mendoj që është bërë për sa i përket mënyrës se si është trajtuar pronësia në Pallatin e Kulturës, është bërë një krim shumë i madh. Pa frikë do ta quaja krim kombëtar. Të lëshosh për përdorime komerciale të rëndomta, fare të rëndomta, mjediset e letemi e ngrejinës kryesore të qendrës Tiranës, besoj që është një krim i bërë nga gjitha qeveritë. E dyta, jemi në pikën ku ka qenë një deklaratë shumë e qartë nga gjitha antarët e qeverisë, të cilët në një mënyrë ose në një tjetër janë të përfshirë brenda menaxhimit të kësaj pasurie, që nuk do të ketë kthim mbrapa në rikuperimin e hapësirave që dikur kanë qenë bibliotekës kombëtare dhe sot janë dhënë një shoqërie mikse, shqiptaro-italiane. Nuk kam ndërmend të bëj akuza për shoqërinë, sepse sigurisht i ka me letra dhe ka arritur të gjej gjuha, dhe mua kjo më shqetson se si mund gjendet gjuha me autoritetet shtetërore për të kthyer hapësira të dedikuara publike kulturore në hapësira të rëndomta tregtare. Por kjo është tashmë historia e 25 viteve në Shqipëri dhe se si janë trajtuar ose keq trajtuar shumë prona publike. Por ajo që dua të them është që ne jemi të vendosur dhe kryeministrin në 95-vjetorin e Bibliotekës Kombëtare tha shumë qartë që ne jemi të vendosur që hapësirat do t'i kthehen Bibliotekës Kombëtare. Sigurisht është një proces shumë i gjatë negocimi. Është ngritur tashmë një grup pune nga Ministria e Ekonomisë dhe Ministria e Kulturës që është në bashkëpunim me shoqërinë tregtare në fjalë për të bërë vlerësimin e të gjitha ndërhyrjeve apo qoftë edhe të gabura që janë bërë ndërtesës dhe mënyrës se si janë marrë këto hapësira për të rikthyer. Paralelisht, sepse koha nuk na pret, për fat të keq kemi humbur kaq shumë kohë saqë jemi gjithmonë në ngut, në bashkëpunim me delegacionin evropian, ndërkohë që po presim fundin e procedurave për shtirimin e hapësirës, e cila e theksoj është pa kthim. Hapësirat do t'i kthehen bibliotekës kombëtare, do t'i kthehen publikut dhe institucioneve publike të kulturës. Ne po punojmë bashkë me delegacionin evropian për projektin e plot të rehabilitimit të bibliotekës kombëtare, të mjediseve të fondit, duke përfshirë dhe hapësirat që do të rikthehen. Nuk e fsheh, e kemi gjetur bibliotekën kombëtare në kushte skandaloze. Ju nuk mund ta imagjinoni se si është mjedisi i fondit të bibliotekës, ku ka male me libra, ku vetëm fal njerëzve që punojnë aty brenda dhe e kontrollojnë rregullisht, dhe drejtoresha e bibliotekës ka bërë një punë kolosale në dy vite për të, jo vetëm për të rikthyer publikun, por për të siguruar, për ta mbrojtur nga uji, për ta mbrojtur nga zjarri, dhe besoj që është një punë heroike sepse kushtet fizike nuk janë. Kështu që projekti rezulton një projekt mjaft kompleks, por duke futur një teknologji moderne, unë besoj që në pak javë projekti do të dorëzohet definitivisht dhe aty pastaj fillon pjesa e më vështirë, nëse këtë kemi bërë me asistencë të Bashkimit Evropian, do duhet të ndërtojmë një operacion të ri financiar që do të kushtojë jo pak për rehabilitimin e bibliotekës. Po presim të marrim projektin final për të bërë pastaj strategjinë dhe kalendarin e restaurimit dhe rehabilitimit mjedisave. Nëse teatri operas duhet kishte filluar nga puna. Jo, duhet të kishte filluar nga puna, sigurisht që kjo është një dëshirë që ne kemi shprehur dhe vazhdojmë ta shprehim, por janë të dyja, në të dyja rastet bëhet fjalë për projekte shumë komplekse. Projekti ka mbaruar tashmë, është në fazën e marrjes së lejeve, sepse procedurat janë të tilla që zgjasin. Është një projekt shumë kompleks, është një projekt që ka kërkuar javë e javë të tëra konsultimesh, sepse mund të ndërhym me një fazë të parë kur të bërë një rehabilitim të thjesht, por kompleks, në fakt projekti parashikon një ndërhyrje shumë të thellë dhe kjo kërkon një organizim shumë të mirë. Nuk na falet të ngutemi dhe të themi të fillojmë punën më njëherë. Edhe vetë procedurat ligjore janë shumë të gjata. Muaji qershor është muaji i marrjes së lejeve, i oponencës nga Instituti Ndërtimi.
vizitimit i aprovimit në Këshillin Kombëtar të Territorit dhe menjëherë mbas kësaj fillon ndarja në faza e ndërhyrjes fizike, ku do të ketë një proces prishjeje dhe ajo kërkon procesin e vetë të prokurimit. Pra viti 2016, me gjithë dëshirën tonë për ta filluar më herët, do të ketë dy ndërhyrje. Në radhë të parë, fazën e parë të prishjes elementëve që nuk vlen më brenda institucionit dhe paralel me këtë është përgatitja e gjithë zhvendosjes së trupave e pjesëshme në mjedise të reja, të cilat po përgatiten tashmë. Një pjesë prej tyre janë dhe brenda kompleksit të kinostudios, ku ne po kryejm punime paralele për të transferuar qendrën e fëmijëve, që ajo është në kushte skandaloze. Tashmë ne e kemi mbyllur sepse ndodhet në Bodrum, ku vendos në vitin 2007 ose 2008 dhe sjellin në mjedise krejt të reja të rinovuara që do të inaugurohen në nëntor të këtij viti për fëmijët, do të zhvendoset ansambli popullor e kështu me radhë. Pra, është një operacion shumë i madh i pa precedent dhe që kërkon një mobilizim dhe është si lloj strategjie ushtarake ku kërkon disiplinë dhe mobilizim të gjithë aktorëve. Kështu që t'japim kohën që duhet që të mos bëjmë gabime. Ndërsa ato 4 milion euro të Teatrit Kombëtar duket se u kthyen në legjendë urbane. Do të shkojnë 4 milion euro. Fondi prej 4 milion euro, i cili ishte i dedikuar fondi grek, në fondi grek është 2.5 milion euro. Është fondi i cili do të fillojë të ekzekutohet pikërisht me këtë operacionin e parë të prishjes dhe pastaj të hapjes së punëve civile në operë. Po, me Teatrin Kombëtar që do të ndodhi dhe aty alarmi është lëshuar kushte jashtëzakonisht të këqija. Besoj që e dini që ka filluar puna për ndërtimin e teatrit të ri. Neve jemi në etapat e fundit të mbylljes procedurave të prokurimit që është hapur tashmë që në muajin prill, mars, në mos gaboj, për të filluar punimet tek teatri i ri, tek qendra i kemi vënë një emër Turbina, edhe lidhur me historikun e godinës industriale, pikërisht që po shohim në ekran. Vendi është i rrethuar, kantieri është hapur, është mbaruar faza e parë e prishjeve dhe do të fillojmë brenda muajit qershor, lidhet kontrata për të filluar punimet. Besoj që kemi parashikuar një kalendar grafik punimesh për një viti dhe shpresojmë që si sot një vit të kemi mundësinë të transferohet Teatri Kombëtar në një qendër tre skenike ku do të ketë dy skena. Projekti është tashmë i mbaruar i aprovuar dhe do të ketë dhe ambiente të tjera multifunksionale për ekspozim. Megjithatë, për të shuar dhe kureshtjen, por edhe për ta ndarë gjithë këtë punë, qoftë me komunitetin e artistëve, qoftë me mediat, menjëherë pas në shkrimit të kontratës ne kemi parashikuar pikërisht brenda atij hambari i cili sot është një hapësirë bosh, të bëjmë prezantimin e plot të projektit në dimension 3D që të kemi një ide plot se çfarë do të ndodhë aty. Mm-hmm. Kështu që po, në këtë një vit Teatri Kombëtar do të vazhdojë ta zhvillojë veprimtarinë e tij në të njëjtën sallë, ashtu sikur se Teatri Eksperimental do të vazhdojë sepse është në një godinë më të restauruar derisa të zhvendoset. Dhe do të jetë një lëvizje me disa plane. Mos harojmë që do të zhvendosim Teatrin Operas dhe Baletit, pra do të kemi ende nevojë për skenat ashtu siç janë derisa gjithë ky operacion restaurimi teatrosh i papar në njerë të mbaroj. Ju tha tre projekte, për së vërtet, kemi edhe dy projekte tjera që janë tashmë në kantier, Teatri i Ri i Korçës, që do tjetë një teatr vërtet shëmbullor, edhe aty praktikisht e kemi futur në themel punën, dhe do tjetë një më shumë se një teatr, do jetë gati një amfiteatr me një teknologji dhe me një raport të skenës me publikun shumë modern, sigurisht. Dhe Teatri Migjeni, i cili ka mbaruar tashmë fazën e parë, kemi kaluar fazën e rrezikut ku gjithë projekti mekanik dhe elektrik ishte e kemi kaluar në muze. Drejtoresha e teatrit Rita Gjeka pati një ide shumë fantastike për të ruajtur gjithë pajisjet e vjetra të viteve 50 dhe i ka futur tashmë në fondin muzeal dhe është vërtet interesante për të parë se si ka funksionuar ky teatr ku kanë kaluar njerëz jashtëzakonshëm, do të shprodhuar kulturë kombëtare po dhe kulturë politike shumë interesante në atë qytet. Dhe tani fillon faza e dytë me fasadën, çatin edhe pjesën tjetër të godinës. Shpresojmë që shumë shpejt Shkodra e Korçat mund të konsumojnë teatr në mjedise të tjera. Shkodra ka arritur të gjejë hapësira dhe midis punimeve të vazhdoj aktivitetin, ndërsa Korça e ka shfrytzuar hapësira tjera në qytet. Korça po bëhet një qytet i cili padyshim meriton patentën e kulturës për gjithë ngjarjet kulturore që arrin zhvilloi brenda dhe jashtë mureve të saj. Ndërkaq Tirana ka qenë arena e debateve për shkak të projektit të stadiumit të ri kombëtar. Në dijenin time, ju keni pasur një mbledhje të Këshillit Kombëtar të Restaurimit javën e shkuar, sakt, ku është diskutuar, është debatuar, edhe me tonet të ashpra,
siç ndodh nëpër takime e mbledhje të tilla, për thënë çfarë të re për stadiumin, sepse deri tani ne dimë një kull të kontestuar dhe një fasadë e cila mbulohet. Të paktën ky është projekti përciptazi ashtu si ne e njohim. Në mbledhjet tona ka gjithmonë debate të ashpra dhe unë besoj që e them me krenari këtë. E them me shumë krenari se do thotë janë mbledhjet vërteta. Leuni paron në pa thënë si ishte si është, por duhen përsëritur ca gjëra që ti kuptojmë. Tek ne bëhen mbledhje shumë të forta dhe me debate të ashpra. Mi e thonë shikohen proces verbalet e mbledhjeve që zgjasin me orë për ta kuptuar. Ndërkohë që nga raporti i kontrollit të lartë të shtetit, unë kam konstatuar që në gjitha mbledhjet e Këshillit Kombëtar të Restaurimit dhe të Arkeologjisë të zhvilluar në vitin 2011, 2012, 2013, mbi 60% e atyre mbledhjeve janë me vendime qarkulluese, që do të thotë që s'ka pas fare mbledhje. Dhe nga viti 2013 deri sot nuk ka as edhe një vendim të vetëm qarkullues në dy këshillat kombëtar të Ministrisë Kulturës. Ka vetëm debate. Dhe vetëm nga debatet e ashpra dalin vendimet e pjekura dhe të mira. Sigurisht projekti i stadiumit ju nështrua një debat i goxha gjatë në mbledhjen e fundit të këshillit të restaurimeve, por ndërkohë duhet thënë që jo vetëm kaq, ne kemi kohë që e ndjekim dhe e shikojmë edhe në konsultime të tjera, sepse projektuesit e stadiumit kanë kohë që konsultohen me stafin dhe specialistët e Institutit Monumenteve të Kulturës, edhe për faktin se gjatë vitit 2015 ne kemi në procesin e inventarizimit kemi bërë një relacion të plot të gjithë objekteve të cilësuara Monument Kulturën Tiranë, përfshitur dhe stadiumin, analizë e cila para se sa të vinte vet projekti, nxori në pa gjithë gjendjen e shumë objekteve në Tiranë që e kanë apo e meritojnë apo se meritojnë këtë emërtim. Dhe në fakt në mbledhjen e fundit të Këshillit Kombëtar të Restaurimeve u prezantua si analiza e bërë e objektit përse i përket statusit monument kulture, ashtu edhe e projektit të paraqitur dhe u gjykua që të hecet me faza. Atëre, në këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar të Restaurimeve, analiza e bërë nga specialistët tanë në vitin 2015 dhe historiku i gjithë objektit në fjalë, që tregon që në fakt e vetëmi element monumental i cili përkon me projektin e Bozios, të vitit të në fillim të viteve 40, po, është fasada. Vetë stadiumi nuk arriti dot të kryhe dhe të mbarohej në kohën e Bozios, sepse është mbaruar më vonë. Pra, projekti i Bozios daton në fillim të viteve 40, por vetë objekti është ndërtuar shumë më vonë, në vitin 44-45, në bas luftës së dytë botërore, me punë vullnetare nga pushteti që erdhi më vonë. Është interesante të shikohet që fasada, e cila ishte parashikuar në projektin e Bozios me element mermeri, është respektuar plotësisht, duke ruajtur kompleksitetin e sheshit, pavarësisht se u ndryshua materiali në gurë të latuar, por raporti i ekspertëve tregoi që gjithë pjesa tjetër e objektit ka pasur ndërhyrje në vitet 60, 70, 80 dhe në vimësi në vitet 90, në fakt me element aspak fisnik dhe që nuk respektojnë projektin fillestar, beton, hekur, dhe sidomos batërdia është bërë në gjithë pjesën rrethërotull anekseve të stadiumit, në të shumicën e rasteve pa asnjë leje, ndonse stadiumi ka marrë statusin monument kulture në 2008. Dhe megjithëse ka marrë 2008, edhe nga 2008 e tutje, ju e keni parë, është ndërhyrë në mënyrë të mërësish barbare, duke e përdorur për lavash, për aeroloto, e këtë ju në gjëra nga më të ndryshmet, pa respektuar aspekt jo projektin, por as peizazhin, as mjedisin dhe as qendrën historike të Tiranës. Tani çfarë do të? Në këtë kontekst vendimi Këshilli Kombëtar Restaurimi në mbledhjen e tij të fundit mori vendimin që të reduktoj statusin monument kulture në atë pjesë të stadiumit që realisht është monument kulture, fasada. Fasada dhe Këshilli Kombëtar Restaurimit kërkoi gjithashtu që fasada të ruhet jo vetëm si pjesë muzeale në projektin e ri, por të jetë defunksionale me të njëjtin funksion që ka sot. Dhe këtë dakordsuam plotësisht me projektuesit e projektit të ri të stadiumit, fasada do të jetë jo vetëm do të ruhet siç është,
por do t'i ruhet dhe funksioni i saj hyrës. Ka një diskutim me projektuesit sepse ata e kanë të integruar në hyrje, ndërkohë që ne kërkuam që ai të jetë fasad edhe realisht si pamje, pra ajo të jetë pamja e parë. U vlerësua nga Këshilli Kombëtar i Restaurimit fakti që sheshi Italia do t'i kthehet tërësisht këmbësorëve, ashtu sikur se ka qenë konceptuar në projektin e Bozios si një shesh këmbësor që do t'i japi një dimension social dhe human projektit dhe u miratua gjithashtu dhe plani i prishjes së gjithë pjesës tjetër të ndërhyrjeve të stadiumit pas pjesës monumentale të tij. Ky është e thënë e përmbledhur e perifrazuar, po ndërkohë ju vendimin e saktë e gjeni në faqen online të Institutit Monumenteve, ajo që ka u vendosë në këtë mbledhje. Do të hecet me këtë fazë të parë dhe pastaj ne presim ndërkohë projektin e detajuar të konservimit të fasadës që do të shqyrtohet në një mbledhje tjetër. Kemi rënë dakord me projektuesit që do të hecim krah për krah, ata në konsult me ne dhe ne në mbikëqyrje shumë të rrept të çdo elementi dhe të çdo ndërhyrje për të marrë hap pas hapi aprovimet apo korrigjimet apo sugjerimet dhe kërkesat e Këshillit Kombëtar të Restaurimit. Që do të thotë stadiumi i ri mund të ketë këtë hyrje që ka tani? Kjo ka qenë kërkesa juaj e drejtë për drejtë? Kjo ishte një kërkesë, ne ju kërkua mundësia që të mund të integrohet kjo kërkesë brenda projektit, jemi në pritje për të parë sa e realizueshme dhe si është realizueshme kjo kërkesë. Ju nuk fut kushte për këtë? Kishte kjo që sapo thash. Atëherë do të presim projektin e zbatimit të restaurimit dhe të konservimit të fasadës për të qenë më të saktë në përgjigjen e kësaj pyetje. Po me kullën çfarë do të ndodhë? Ende nuk ka ardhur i plot projekti për të parë pjesën e dytë të plotë, është aprovuar projekti ideja e stadiumit, kjo do të jetë pjesë e diskutimit të mbledhjes tjetër të Këshillit Kombëtar të Restaurimit. Kënaqësi që ishit në studio. Faleminderit juve për gjithë pyetjet dhe mundësinë që më dhatë të shpjegohem. Faleminderit dhe ju nderuar teleshikues që na ndoqët. Ky emision ritransmetohet pas mesnatë, pas edicionit të fundit informativ të dielën rreth orës 14. Bashkë do të takohemi të premten e ardhshme, sërish në orën 20 nga Unanisë Emerin. Natën e mirë. Thank you.